Mirëmbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam në studio me Arqile Goren dhe kreun e Bashkimit Liberal Demokrat, zotin Arian Starova. Mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirëmbrëma. Zoti Starova, do nis me ju fillimisht. Na ngelen edhe 7 javë nga zgjedhjet e 25 prillit. Si e shihni klimën politike në vend? Klima politike më duket po hecë me shpejtësi drejt krijimit një fryme asaj për cilën shpeshherë opozita është kritikuar që s'ka frym, s'ka ide, po tani gjërat po ecin shumë shpejt dhe mua kjo më jep kënaqësi, me thënë drejtën. Nuk e kam pritur që punët ishin kështu dhe po prisja që muajin e fundit ndoshta të kishte një ngritje. Po shoh që ka të paktën rreth 2 javë që shikoj që po lëviz po krijohet ashtu quajtur frym, po e themi thojza, e cila nuk ka nevojë të shihet me fjalime bombastike, me mitinge të tjera, jo vetëm për shkak të kushteve të pandemisë, por edhe për shkak një pjekurisë, një pjekurie më të madhe që ka ky popull, kanë qytetarë shqiptar, në kuptimin e shtetas, jo vetëm ata që banojnë qytet, por të gjithë popullësia, që e kuptojnë që, domethënë shumë gjëra nuk shkojnë mirë, e kuptojnë që ka probleme tepër të rënda, po të shikosh edhe ato emisionet të mëngjesit, në të cilët është ai juaj i bashkimit, jo juaj, por domethënë një sistem të katërs me bashkimin që ka qenë nga qyteti juaj. Po qikosh dhe atë, përveç tjerave, përveç takimeve tjera të përditshme ka, do më thënë një njerëzit duhen shprehen dhe nuk kanë më asë një stepje, asë një loj firje. Unë e shikoj këtë si një shenjë të frymës. Nga ana tjetër programi, fillimisht me pika me dhe me pista kryesore, avash avash dhe po degëzohet programi i Partisë Demokratike dhe forca e tjera të përbashkëta, dhe po krijohet një koherencë me ide të reja të cilat mund duket se po vënë gishtin plagë. Natyrisht s'ka program përsosur, programi mund të themi edhe për soset gjatë bashkëbizetimit virtual tani më shumë se sa me takime, po edhe me kontaktin virtual. Edhe për soset gjatë fushatës, se fushata këtë kuptim ka, që ti shkon me një program, po ti merë edhe ide nga biseda dhe nga takimet që bën me njerëz, kështu që them që do me thonë shkohet në zgjedhje nga opozita me një grup idesh, me një grup mekanizma që besoj do të siguroj një ndryshim krahasim me qeverisën e tanishme që është shquar nga korrupsioni, nga pandëshkueshmëria e korrupsionit, dhe po t'ju kujtohet ku erdhën në pushtet para 8 vjetësh, këtë e kishin si slogan të ndëshkojmë ata që nuk ndëshkohen, pra të bëjmë drejtësi, edhe ku erdhi puna bën pjesë e një sistemi i cili për fat keq prishi edhe atë termin e bukur reformë drejtësi që kërkojnë gjithë qytetarët shqiptarë. Kështu që unë them, unë jam optimist dhe po bëm dita ditës më optimist, por gjithsesi mbetet për të parë ditën e zgjedhjeve, 25 prill, se gjithmonë askush nuk mund të parashikoj deri në fund se çfarë do ndodh. Po them që fryma, lëvizja, idet, besoj që po mbetet për të parë ditën me datë 25 prill. Shqipëria po ecën drejt një ndryshimi të madh politik, po shikoj. Zoti Gorea, e njëta pyetje edhe për ju, një koment për situatën politike në vend, si shihni si krijim? Në përgjithësi solidarizohem me ato që tha Ariani. Ajo që perceptojmë gjithë në jetën tonë të përditshme është një dëshirë, një etje, një padurim i qytetarisë, i gjithë banorëve shqiptar të territorit Shqipëri, pse jo dhe diasporës, për një frymë ndryshe, për një atmosferë më të mirë, sepse në fundit gjithë përpjekjet njerëzore shkojnë, konvertohen atë për një ndryshim në adresë të pozitivitetit. Për ditë konstatojmë gjëra që jo nuk shkojnë mirë, po janë katastrofë. Shikojmë duke filluar që nga menaxhimi i njerëzve të pamerituar, deri ke trajtimi banal i çështjeve, që shpeshherë njerëzit i vijnë përpara pikpyetjeve dhe thonë, ore, a në të rëzi nga të rëto, për jo. Kanë pasqyrë dhe asë kanë pasqyrë. Me këpo flasin. Sepse, me thanë të drejten, konsumi për gjikot gjati për shtetit, kryon një loj sigurie në adres të budalaliku dhe don kishotizmi, që të duket vetja se i zgjuar, se i menqur. Ska gjësë rruga jote është drejt lutësit dhe për dit, të i zhytesh akoma dhe më shumë në batak. Kështu që në këtë rritim njerëzit mendoj që janë më së hapur, janë më zgjuar, më të qartë se çfarë
pretendojmë, pavarësisht sepse normalisht në gjitha llojet e zgjedhjeve pozita gjithmonë ka atë garancinë të qeverisë dhe përpiqet të shfrytëzoj e përsit që t'jep pushtetit, duke fillu që nga administrata, asetet publike për t'i bërë ndere dhe për t'i përkthyer në vota. Dhe deri ke ajo që këtu në Shqipëri është skandaloze. Marja e votave në formë të pamerituar, duke fillu që nga thesi klasik i Millit, ke parë të kesh, ke konvertimet e vendeve të punës, ke konvertimi i interesave, dhe të gjitha me rallë. Këta e njëra që kjo pozit, jo vetëm që do t'i bëj, për din t'i bëj shumë mirë. Nga në tjetër kemi një presion ndërkombëtar, që për hirë edhe të luftës opozitës, po dhe të frymës intelektuale, që vazhdimisht ka denoncuar deformimin e votës, se në fund fundit vota është tull e godinës të demokracisë. Dhe aq më shumë që unë e kam thënë dhe do ta them gjithmonë që zgjedhjet janë fabrika e prodhimit të institucioneve, duke filluar nga parlamenti, ke qeverisë edhe ke gjithë tjerët me radhë. Dhe në këtë drejtim kemi brenda realitetit themi që ne kemi një sistem zgjedhor jashtëzakonisht të shëmtuar. Që fillon me nominimin e kryetarëve, që janë maja e piramidës, dhe këta pastaj në mënyrë, si të thush, me të drejtën e pronarit, saktojnë gjitha hallkat që do të vinë më poshtë. Mi për të shihim e pare një hallit madhë, sepse në qëfë se kemi tavan të ullët gjitha dhe gzimet poshtë dhe vinë të niveleve të ullëta. Po qa sjell kjo? Sjell që nuk mund të afrojmë do të kualitetet më të mira, por ajo që është më rëndësishme dhe që duhet korrigjohet pa tjetër, me çdo kusht. Ndoftë ajo në këto zgjedhje, për në zgjedhje të arshme është që njerëzit duhet zgjedhin, jo të votojnë. Njerëzit duhet të zgjedhin, duhet jepet e drejta, jo vetëm strukturëve politike të zgjedhin mërë në formacioneve të tyre politike, individet më të mirë. Po dhe popullit këtë drejt zgjedhje, vla. Mi distyre individu më të mirë. Dhe popullit do të zgjedhje, sëpse kjo formësh, ti do hasha ti që do t'japun. Dhe kjo nuk shkon. Me gjitha te, me gjitha te përveç tyre. Êshtë bërë një gjusë hapin këtë drejtim, nuk është i plotë. Themi që kemi për para një frym, ose më te për një dëshirë, një atmosferë, që kërkon ndryshimin, ndryshim në adres të përmisimit të gjërave. Dhe jo thjesht të i ratë daulleve të fushatës elektoraleve, por duke konkuru me programe, me njerëz, me individ. Ndoftë a jemi në një periud pak delikate tani për të diskutuar dhe për të thënë opinionet, sepse trupat elektorale akoma nuk janë konsolidu. Nga përbërja, nga kimia këtyre trupave elektorale, ne mund të lexojmë më vonë se kush janë alternativa dhe objektiva dhe forësën politike. Dhe sa kanë ndiku presionat më pashme ke për zgjedhja. Si kanë reagu kërshi kritikave të më pashme dhe vrejtive që kanë bërë. Këtu do dohet qëndroje pak me Zotin Starova. Ju tashmë jeni pjesë e koalicionit opozitar. Si e pat vendimin për të garuar në lista të veçanta, do me thënë LSI-a me partinë kërëtisë? Shqipëtani, LSI-a është një partij e qendrës majtë. Partit të janë partit të djathë ose të qendrës djathë, përgjësisht koalicioni qendrës djathë. Natyrisht që LSI-a ka ndryshime shumë të mëdha me partinë socialiste dhe partit e koalicioni socialiste, ose atyre që janë mbështetës, lidhën me të ardhmen e zhvillime Shqipërisë. Natyrisht ka ndryshime dhe me kreatën tonë, por në funksion këti qëllimi dhe asaj që ato e kanë dhe në emrin e partisë, që e lëvizjet socialiste për integrim, mendoj që kanë energji cilat duan të votohen veçmas prej qendrës djathë, ose qendrës djathë partit e qendrës djathë nuk e kanë mbështetën me integrimin, dhe kjo është një arsye madhe pse ata duan të dallohen si një parti që po kontribon këtë drejtim. Për mua, si Arian, mirë do të ishte të kishte një koalicion të vetëm, por
unë nuk kam drejt të këmgull në këtë pjesë, sepse çdo parti ka dhe interesat e vetë. Qofse unë dhe shumë partit tjera u bashkum me PD-n pa menduar për identitetin tonë, sepse shikojmë gjë më të madhe, ata e duan identitetin e tyre, ndoshta edhe për të qendrën e majt, po edhe për arsye të tjera që unë nuk mund t'i komentoj, po gjithsesi them që kjo ka dhe një të mirë, njerëzit tashmë e dinë që u bë një koalicion, për ata që kanë ndërmend të votojnë për ndryshimin e madh, për ata që do të jenë shpresit e frymës të ndryshimit, pra votuesit apo zgjesit, si ka qep me shumë të drejtë ai quaj Arqileja, do të japin votën për LSI-n edhe për qendrën e djathtë. Pra është një lloj maksimizimi rezultati. Pra, mendoj që këto ndikojnë. Tani, ka diçka. Si pas kushtetutës, të drejtën për të krijuar qeverisin e ka partia që mërë numër më të madhë votave. Në këtë rast, këj koalicion e sigur të mërë dhe shumë vota, nëse do të ndodhte e pamundura, për mua është e pamundura, që partia socialistit mërë dhe gjysëm plus një, a i se që kërkohet, pra 50% plus një vota, 70 plus një, gjë që nuk ndodhë për mua, atëre maksimalizimi i votave si bashkë, si veç e veç, i LSI-së, djathët nuk mund të arrije. Por unë mendoj që nëse kjo nuk arrije dhe s'ka për të arritur, atë është pothuajse e sigurt, sepse kurs duhet thënë siguri absolute, ardhja pra realizimi ndryshimit politik. Pra forcët e djatha plus LSI-n plus të mos harrojmë edhe partitë e reja të djatha që janë krijuar, në fund të fundit, pavarësisht dallimeve që kanë, mendimeve që kanë, e kanë hedhur idenë. Ne jemi pjesë e një koalicioni të mundshëm, të arshëm, të djathtë, për të mos thënë edhe thuajse të sigurt për mua. Pa ky është komendi që mund t'i bëj. Më tepër s'mund t'i detaje sepse ajo është një partim vetë dhe un kam gjëra për të thënë, për të qenë rregull dhe me publikun që na dëgjon dhe na shikon, por nuk kam dëshirë të futem në gjëra të cilat janë tepër sigurisht, janë tepër të veçanta dhe un nuk kam drejtë, është një lloj si të marrësh në përgoj këtë mendime personale që nuk vlen. Zoti Gorea, un do të qëndroja në Durrës. Un thjesht duke bërë një aludim për matematikën politike ose zgjedhore. Tradicionalisht në Shqipëri, pushteti ka ardhë me votat kundra, jo me votat pra. Po të shikojmë rëzimin e komunizmit, atëherë dhe i hugardhi po të veshë për të kandiduar, me gjithë se në atë kohë kemi pas të bëjmë me kualitete, a i do të fiton të pse, ishte vota kundra sistemit që u përmbësë. Dhe po të shikosh në tranzicion, nga zgjedhja në zgjedhja, pushteti ka ardhë me votat kundra. Pra, duke i dhënë të drejtë edhe logikës Arianit, ne kemi të bëjmë me koalicionin e faktorëve kundra sistemit që është sot në Shqipëri. Pra, përderisa si element deklarohen që janë kundra dhe do punojnë kundra sistemit në fuqi, për të socialistë, atëherë kemi të bëjmë një bazë shumë më të gjerë, e cila do të maksimalizoj ose ekonomizoj grumullimin e votave drejt asaj, sepse fushata elektorale është një lloj si fushata e korrjeve dhe shirjeve. Tashi, pasuria e çdo opozite në botë është paknajësia popullore. Në këtë drejtim, opozita shqiptare duhet jetë më e pasura në botë, se këtu kemi një ekstremisht pa knejsi popullore. Dhe kjo do ditë ashi të orientohet dhe të adresohet kutin e votimit. Dhe gjithë teknikaliteti i këtyre zgjedhjeve dhe jetë që asë një vot që i përket këtit sej dyshje, po edhe jo, më gjërë edhe për te, që i përket këtit koalicioni kundrat, mos shkoj kontë. Dhe Gorea, do kisha dëshirë të qëndonin pak në Durrës. Ju jeni kryebashkiaku i fundit që ka dalë fitues në Durrës. Si shpjegohet, ndërkohë që shumë ju akuzojnë që nuk jeni edhe nga Durrësi, atje. Nëse këto janë pjesë e betejave politike, secila forcë politike kërkon të gjejë argumentet e veta për ta luftuar kundërshtarin, kuptohet dhe dihet shumë mirë që ka njerëz që janë të specializuar në produktin e baltosjes dhe të luftës të paprincipt. Bile kemi struktura partijake majtas dhe djathas që jetojnë në politikë vetëm se janë special në adres të lapaqenërisë tyre dhe të pisë ligjve që nxjerrin nga goja.
Ta që për të sharu dhe opinionin, në familje ime është ndurës që nga viti 1876, shpia pare e ona ka qenë diku këtu ke muri Kalas Durësit, kur bashkia kush, bashkia Durësit ka qenë kafe Adriatik, këtu në kraun tjetër ka qenë... Thonë që jeni nga Lushnja, pa, thonë paka shumë ato zërë... Po nga qdo s'ka i Shqipëris, po t'jemë, unë e kam përndera dhe jam krenar që jam Shqiptarja. Qine sa vide në Durës, do të thotë që jenë Durës. Nga 1876 e jemi qytetarë të Durësit, jemi familje që ka shtresu në Durës, jo vetëm me personalitetin e individve të vetë, po dhe me lidhjet familjare, kërëshqit e gjitha që ka pasë. Pra kemi qenë një pjesë dinjitoze e komunitetit të Durësit. Dhe kjo solli atë që në gjatë kohës që unë votova kam pasë një votim masiv, pavarësisht se isha në përball ish kryetarit Partisë Socialiste, që për mu nga socialistët që unë njofësh nga më të nderuarit, që ka qenë Bardhylla Gasi, dhe kam pasë një fitore të thellë, dhe ti mirë bërë që ma kujtove, po dhe keqë bërë, sepse që ishë në atë kohë nuk du të përmene emra sot, se mbasi i bëjt dëmë zgjedhjeve, po që ishë në atë kohë, do në në zgjedhjeve vitit 2000, kur ose bëheja deklaroj hapur që je i vetëmi kryetar bashkije që largohesh nga opozita duke fituar, lindën këto grabitja votave, dhuna, elektorale, gjithë këto, dhe kjo ka pas protagonist dhe emra që për cilët unë ndojerë tjetër do flas qartë me emra. Janë njerës që se grabitja votës është kusari. Dhe kusart në gjithë vendet e botës në shkohen nga ligji, kurse kene ka ndodhë që dhja që në mënyrë progresive kusaria ka ardhur duke u rritur dhe sa aty ka deformu vullnetin e qytetarë dhe të saj. Po kjo ka pak rëndësi. Unë di që praj sa ndejta, kam njëtë në pozicionin më të vështirë që mund të ketë pasi kryetarë bashkije, do dhe 96-2000, ka qenë viti 97, kur kanë qenë protestat masive, kanë qenë viti 98, pushtetuta dhe vrasja e Zemajdarit, ka qenë viti 99, lufta në Kosovë, këto, ndjehe mirë, në mes qytetarëve të Durësit, dhe njerëzve që përfaqësojnë dhe vlerësojnë kualitetet, ndjehe mirë që kam përcjell, mandatin tim me përkushtim, ashtu si shma kërkote, të hyrje bërë jo pa qëllim, sepse do doja një opinion tuaj në lidhje me disa kandidaturë që tashmë janë bërë publike për qytetin e Durësit, si që janë Paloka, Duka, dhe më thënë nga krau i Djathtë, dhe Edi Rama, nga krau i Majtë, bashkë me Lefter Kokën. A janë lista kontributesh? Në radhë parë do të thoje një diçka që forcat politike do të harrojnë deformimin e vullnetit qytetarëve të Durësit. Ndodhi ato që ka ndodhur, që unë shpresoj dhe besoj nuk do të ndodhin ma. Sepse dhe shenjat janë nga vullnetin ndërkombëtarve dhe deri ke strukturat e ligjit, që njerëzit që do meren me deformimin e vullnetit të qytetarve, do të ndëshkohen, unë nuk mendoj që do të ndodhi. Përsa i përket formacioneve politike me... Pra ne i thashtë dhe në duhet të presim të dalin kandidaturët, pas taj të flasim... Disa janë konfirmuar. Skemi. Janë konfirmuar, janë konfirmuar. Por unë ditë them vetëm një diçka, që ka tendenca akoma që krimi, korupcioni, abuzimi me detyrën të jenë prezent, sepse me ndohë që këto do të jenë njerëzit, që do të afrojnë më shumë vota në partit që i afrojnë. Unë besoj dhe shpresoj që Durësi është qytet me qytetarë. Shpresoj dhe besoj që qytetaria dursake e do ndryshimin. Dhe në atë prognozën tim, unë mendoj që Durësi do kthehet në traditën e vetë dhe e Djathtë të Durësit do fitoj. Zoti Starova, qëndrojmë sërish te koalicioni. Kemi zhvillime interesante faktikisht, kemi Frymën e Re Demokratike që bëhet pjesë e koalicionit opozitari, pa pritur, në më thënë, dhe kemi një parti të re të drejtuar nga Izvina Topalli, Aliansa për Ndryshim. A do të dëmtoj kjo opozitën? Tani mirë do ishte të ishim bashkë gjithë, kjo nuk ka asnjë lloj diskutimi. Me këtë unë nuk duhet të them që
partitë e reja, jo vetëm partia e zonjës Josefine, por dhe disa partitë të atë qendrës gjatë kanë gabim, ato kanë mendimet e tyre. Mos harrojmë një gjë, përmendi pak më parë Arqileja kur po flisë, kur që rasti, po çdo tot pluralizëm. Siç ka treg mallrash, ka dhe treg idesh. Ne jemi mendje të ndryshme, me edukata të ndryshme, me kultura të ndryshme, me shkolla të ndryshme, dhe secili ka mendimet e vet. Këtë pikpamje, sa më shumë forcë ka të jetë, aq më mirë. Problemi tjetër është që mirë është që forcat që janë të një spektri, dhe që mendojmë pak a shumë brenda disa parime, siç janë parimet e qendrës djathtë, të jenë së bashku, por nuk arrihet gjithmonë. Kështu që nuk e shikoj si tragjedi. Madje do të thosha që me që kjo nuk u arrit, është gjë shumë e madhe, ajo që e thashë përmend më parë që të gjithë forcat e djathta, pra edhe këto forca të reja që janë jashtë koalicionit Aleancë për Ndryshimin, do të bëjnë pjesë e përqindjes së madhe që do t'i japë qeverisjen qendrës djathtë. Dhe nga kjo pikpamje them që nuk mendoj se humb votë. Votat ngelen përsëri në atë, po përdorim fjalë zakonshme, thesin e madh apo në atë enën e madhe të koalicionit, sepse gjithmonë mendoj që nuk arrin, do të ishte një tur për Shqipërinë dhe për edukatën, për historinë, për traditën shqiptare, po edhe për kulturën, se jemi kombi i vjetër me kulturë, që ne t'i jepnim 50% Partisë Socialiste. Kjo unë nuk e di, për mua do të ishte e papërfiturueshme fare. A ju kujtohet fushata e kaluar, Tepsia, Timoni, ku diun, etj, etj. Të ishin pjesë shumë bukur për portokallin, po hajde i harrum. Ikën. Tani janë bota mamë për portokallin, duhen zjerat i futin ato. Bën qefyre me Timonin dhe me Tepsin. Mi po shqiptarët pan dhe 4 vjetë që këtë Timon dhe Tepsia i morim qafë, u krijoi shumë probleme. Jo vetëm që krijoi probleme me xhepin e tyre, me ekonominë, me probleme tjera, me shpresën që është, ajo mban gjithçka. Shpresën nxjerr dhe paratë dhe optimizmin dhe gjitha dhe jetën normale. Ai po i bën njerëzit tikin. E pan Tepsin, si mundet të merret 50%? Nga kjo pikpamje, pra 50% nuk ka, pa diskutim, atëherë s'ka asnjë lloj përçarje. Të gjithë votat shkojnë në djathtë dhe shumë mirë. Dhe zhvillimet më vonshme mund të tregojnë lëvizje të ndryshme të tjera dhe ribashkime të tjera, konfederat, pse jo, se ka lëvizje të tilla të gjithë forcave të djathta, pa s'ka rësi. Rëndësishme është që unë nuk e shikoj si diçka negative, prandaj do të thosha në vim prapë të ides që u prek më përpara, për ato qendrat që merren me spinin që quhet në gjuhën e propagandës, ti e di shumë mirë, apo propagandës që quhet diku, po jo të asaj me sharje, me të këshia, unë do të thosha në kuadrin e asaj që është normale dhe shkencore. Nuk duhet merremi me kjo na dëmton, kjo bëm punë e Edi Ramës, apo të gjithë të gjyra, mi është i lem. Nuk jam dakord. Unë nuk jam dakord me shumë njerëz që thonë, ajo ka dalë, ajo parti, edhe kjo parti, ajo, ose 3-4 parti kanë dalë sepse bëjnë lojën e Edi Ramës. Jo, nuk jam. Unë, si Arian, tjerët letë mendojnë sa të duhet. Zoti Gorea, si e pritet partinë e zonjës Topalli? Jo, personalisht unë gëzoj respekt për zonjën Topalli. Grua korrekte, e djathtë në origjinë dhe në aktivitet në parim. Ka pas kontradita me kryetarin e Partisë Demokratike Elul Basha, ashtu siç kanë kontradita të gjithë shqiptarët. Sepse në Shqipëri ka një problem të madh. Është ajo që thash, unë puna çatis, puna vlerave, e përmeni ekonominë e tregut, po në ekonominë e tregut është element i konkurencës. Dhe është konkurenca e që qon kualitetet për para. Këtu ke ne, të këtë dy partit, majtas e djallë, është frisht tregu vlerave, vla. Të gjithë dun shërbetor. Asë njëri nuk kërko bashkëpunëtor, thotë unë du të afroj Arianin ose Blerimin, sepse ky ka kualitetet. Për kundër zi, në ju afrof njëri me kualitetet i trembën. Se dhe mos ky po vjen, po afrohet me qëllime për të bo karierë merë në partijës dhe këte, kjo do më dëmtoj mu, kjo është substanca që analizohet. Me gjithë këto janë probleme që i përkasin një periudhe para zgjedhore që ka kaluar dhe mund hapen një periudhe pas zgjedhore për të zgjidhë. Në luft nuk ka më diskutim alternativash. Kemi frontin, të gjithë do të radhita në një front. Dhe unë mendoj që është mision i shenjtë rruajtja e frontit. Dhe kushdo që fillo merret me, si të thush, me ping-pongun e alternativave dhe të vlerave, mendoj që
është pikërisht ai që prish punë kampeve. Nuk janë strukturat e kampeve. Sepse në fund fund demokracia kjo është, secili është për bindjet e vet. Por ama edhe kur bëhet një betejë, mbledhet shtabi ose shtat madhëria, siç quhet, dëgjohen gjithë. Bëhet edhe debat. Alternativat, bëhet debati në fund, zbatojnë urdhrat e komandantit dhe futen gjithë në betejë, vetëm kështu fillon lufta. Ndryshe nuk fitohet. Dhe unë mendoj që pavarësisht këto parti që kanë kundërshti me vijën ose me aktivitetin e kryetarit partijës së këto, në fund fundit janë përpara një të vërtetë të madhe që shumica është ajo që do ta drejtojë këtë mision, nëse dhe këto kanë mision ndryshimin e sistemit dhe përmirësimin e situatës që është në Shqipëri. Dhe unë nuk dyshoj ke kjo. Do të thonë jo vetëm ke vlerat e Josefinës, po dhe për patozin do të shpresha me respekt, dhe për këto partitë e reja që sa po janë ngritur, në fund fundit, ata janë iniciativa me indicje, janë levizje, por nuk krijohet lumi pa prejt. Gabon rande ai që mendon që duke prer rrugën e prejve, do të ruaj shtratin e lumit. Jo më rjo se këto prej e ushqejnë lumin. Sepse nuk du të banalizoj me këtë levizjen e individve nga njëra partike tjetër. Po dhe kemë fund është një loj evolucioni që ndodhë në mendimin e njëri. Nuk po më pëlqenjë më këto bindje më transformu, sepse të shi përshof që kjo përshkon, ju në drejtimin e durë këto. Këta në alternativa, njëzit kanë të drejtë zgjedhin. Pa pritur atë të klima redën gratike. Nuk jam dakord me këte. Teorinë e majmërisë, që kur majmën derët, kur majmën derët, në vend që të shkojnë thërtore, në shkojnë livat, du në të hajnë edhe kënejmë të anë. Me këtës jam dakord. Nuk e dira. Jam shumë dakord, po dojë të thosha këte, po paka shumë doli ideja, dhe mojnë që të lëvizit nga partijës, së është normale, në të gjithë botëm, po të shikur është histori të tjera. Por këtu të nërë nga gjithë shumë shumëtuar në këto kërcime, se kërcime që pindarike, ma di më thosha, shumë në dha nga i partin tjetërn, jo për parime, për punë livadhi, atë e në të mëshme. Se kur ikën për ide, është tjetër që shka normal. Do shto ju jeni pak më shumë të një zotë Starova, sepse jeni pjesë e koalicionit, frime e re demokratike bëhet pjesë e koalicionit, ndërkohë nesërmen, kryetari, kjo ka qenë një habi, një befasi, nuk di arsye tjera, unë kam menduar që lëvizja është shumë e mirë, asë nuk diskutohet fare, dhe nuk më të shpjegoj. I bi që unë të tjerë kotë të një mendime që i bëmiri s'ka qenë dakorte, ku di unë, si shtonë kryesia ka qenë këndonë, nuk e besoj. Mësë më detyrot të regoj fakte, po kam fakte nga kontakte nga vetë me bëmirin dhe nuk mendoj që është kontradikë dhe midis bëmiri dhe kryesis, ajo që ka quar në droheqen e bëmiri, lidhur me futje në koalicion, jo, nuk e mendoj këtë gjë, mund tjetë, po unë nuk e mendoj. Po, së mund bëj koment tjetër, i bje që unë të tjerë, do me thënë në ajer këtë dhe nuk duhet, unë nuk duhet jemë të flasë. Partia bëmiri të qenë koalicion në partijë socialiste, s'ka si të ketë kundërshti kryesia, do me bëmiri ka pas fuqin me deformua dhe vullnetin e kryesis, për deri se i ka dhanë drejtimet ndryshme. Kjo mund tjetë një loj pjekuria se maturie brenda partijës bëmirit për të kryu një situatë të re, mund tjetë autokritik, mund tjetë levizje, mund tjetë gjithë shka, po. Ta shofim, në me e dresh. Ta thash dhe njerë, ne akoma nuk kena substancën për të gjykuar me... Një gjë e kemi të sigurët, partia e Bamirit në shkoalicion, levizje shumë e mirë, Bamirit ka dhe ndërheqen, për mos harrojmë një gjë, që shpesh kalon për vërre, Bamirit së është larguar nga politika, janë dy gjërat ndryshme, është aty. Si është ka dhe ndërheqen nga partia, pare për kush? Nga partia, jo, nga kryesia, e dihon. Unë nuk e dihon, po tjetë, do është a jam unë i ka burë. Nga partia? Jo, unë se di kështë. Unë e di që është nga kreu i partijës. Nga kreu i partijës. Unë kështë e di. Pra është politikë. Atë e, shikojmë që ndonë të nesë. Po unë nuk them që Bamiri është kundra qënjës partijës. Do të shikojmë previzit dhe që do vimë. Nuk e di, së mund të them asë gjë. Duke qëndruar sërish të aludimet, Zoti Gorea, a e preashtoni mundësine një koalicioni PSLSI sërish? PSLSI? Kemi parë
Normalisht, po t'i referohemi deklaratave politike duket e pamundur. Po, jo vetëm se politika është arti të pamundurës, i realizimit pamundurës, por faktikisht edhe struktura e partisë socialiste për integrim gjatë këtyre kohëve, ka tërgu që është partije e qepjes të çarave që ndodhin në sistemin zgjedhor. Jo, thashtë dhe jenë, ne do të shofim në ditët që i vazhdojmë, urojmë që të mos jetë, do dhe në perspektiva një oscilacion ose një përdredhje tjetër e Partisë Socialiste për Integrim, por gjithësësi politika, thashtë dhe jenë, është arti që rrëtë në gjithmonë drejt asaj që themin e nuk ndodhë, pikërisht ajo ndodhë, dhe që s'duhet ndodhë. Ligji këtu në Shqipëri era që s'duhet të ndodhi, ka fituar legitimitet. Këtu çudia do të ndodhi kur të ndodhi ajo që duhet. Sa ajo që s'duhet të ndodhë çdo ditë, edhe ne sa bitemi fare. Dhe Starova? Edhe për mua? Nëse doni ta komentoni. Unë e quaj të pamundur, aq sa mund thuhet, se s'ka kurrë 100% absolut asnjëherë. Në këtë rast ndoshta dhe Zoti do kishte vështirë të parashikonte ç'ndodh, po unë mendoj që nuk ndodh. Kjo gjë për çarsye. Sepse do të ishte një befasi shumë e vogël për gjithë votuesit, për gjithë shtetin, po pse jo edhe për partnerët ndërkombëtar. Kjo parti që kishte në flamurin e fushatës qëndrimet kritike të ashpra, të egra, më do thosha, anti-Ram, anti-qeverisë socialiste, si mund të bëj koalicion me ata? Nuk më del funksioni. Por edhe unë nuk them gjithçka është absolut, pse? Gjithçka ndodh. Gjithçka mund ndodhi. Të ardhmë në asnjë se po e shikon në saktësi. Por logjika ime... Mund të ketë të dorëgjë pra të kreu partisë... Logjika ime është e tillë, që e gjithë fushata bëhet kundër Partisë Socialiste dhe pastaj të shkoalizohet me partijë. Nuk e di, bëjmë fjalë për vlera. Ne shpresojmë... Po ta qujmë si koalicion numra, është anormal? Gjithçka nosu. Po shpresojmë jo, se do të ishte një fatkeqësi për Shqipërinë, shumë e madhe në kuptime dhe të imazhit, shumë e keqe. Përmendën ndërkombëtarët, si është një rolin e ndërkombëtarëve? Të prak zjedhjes. Tashi, po t'i lemë njën komendet që bojnë gjithandej dhe gjithë gjojë, ndjek dhe unë, për mundësit që mbanë këta anë, mbanë atë anë, dhe po të shikojmë anën që ndërkombëtarën fund komunikimin kërësorë dhe të kënë me institucionet, me opozitën për bëdhe me institucionet, unë them që komunikimi i tyre dhe roli i tyre është normal, bronda asaj që mund të bëjmë. Nuk më bëllqenë shpesher një protagonizm në që shikohen, në më si shumë njërës apo shumë individ, si ata që rëfejnë rrugën, në më thënë, kjo nuk më bëllqenë fare, është e gabuar, se si mund drejgjët, kjo e din institucionet për kace, apo vëndet për kace, por, rolin e shikohi pozitiv, letë marim vetëm i rast. Tamtamet e pësës, apo spini pësës, ditë të fundit, në ngritin qelë, takim në Bruxellit. E vërteta ishte, krejt e kundet. Dhe mënë që nuk presin të hapen bisedime që vejë, jo vetëm tani, po edhe mrapa do të qikojnë zgjedhje, gjithë të thotë. Kjo e thënë me fjallë të fjeshtë, është trysni shumë e fortë. Tani më falë, është roli keqë këj ndërkombëtarëve, i mirë është. Ne mund themi që kjo gjë, apo e jo gjë më bështeti këtu me të pa drejtë, mund të revoltojmë dhe unë në i herë, opozita në përgjësi, por është trysni. 8 vjetë nuk kanë hapë negociatet me Shqipërinë. Që të regonë, kjo është kritikë shumë e madhe. Njëdi gjërë dhe qëndrimi i, po themi shtetet bashkurat Amerikës, apo departamentit shtetet, po që këpësh me raportën, më gjërë, kush ishte raporti fungën që ngrinë dhe korupcioni shumë lartë. Sepse shpeshër, thonë, këtu këne kam bërë këto zëdhënësit, po themi, a zëdhënës është termë shumë i bukur zëdhënës, po ata që i flasin në ajrë, këtë sidomës Partisë Socialiste, thonë që po flasin këtë për korupcionet tjera, si pasaj logike i biqit dhe Departamentit Shtetë Amerikani dhe institucionet tjera, korupcion flasin këtë, se si pas tyre, ku shka korupcion të shkojnë përgori, e kam suk të e kam bërë si punë refreni, si dishka shumë, për kjo se që vërtet. Korupcionit i vërtet mund mos i është gjithmoni gatshëm, edhe si individ, edhe si grupi individ, dhe parti me që një dosin përgori, por ti ke tonelata me fakte, në thojza se smatën faktet me tonelata, dhe me thonë, për rrasë e korupcione. Si pas logikës tyre, pra e përsëris, pra raportet në nërgëmënë e afuzin këtë, se duhet të shkonin përgori, korupcioni është shumë i ma. Pra, korupcioni, rrugat drejtë bëhe, së të gjitha këto janë të rysin shumë të fuqishme. Pra,
ky rol, tani se çka mbrapa, ka komente, ka veprime, ka dhe gjërat gabuar. Po unë nuk mendoj që është momenti dhe duhet folo dhe kemi në leverdi për të flasur, për të folo për kritikat. Jo, unë vetën time I kam bërë mënyrat e mija, në përmjet rrethet sociale, nuk e kam ashtu shumë, por mendoj që në këte pik duhet ja kursejmë diskutimi dhe unë idenë për të hyrë në detaje konkrete. Nuk jam perfekt, por në total, shtetë bashkuar partnerët e angrosë edhe bëhe, I kam bërë trysni shumë të madhe. Kemi afrim me Turqin kohët e fundit, dhe më thëmë, të zotit Rama. Shikon, unë nuk shikoj në I gjë, në afrimi gjdo qeverisë e shqiptarë me Turqin. Turqin atërish ka disa probleme me shtetë bashkura dhe me bëjën sot, lidhë me drejtë e njëriut. Ka shumë probleme, për nda fundit tyre, lidhë me kurdët, me qëndrime që mbajnë, po është punë tyre. Unë mendoj që përsa kohë ne, gjdo qeveri, jo e Ramës, për dhe tjerë, do të rrimë raporte misore me Turqin dhe për shkak të traditës, për shumë gjërë, ka asë një dojë gjithë kej. Edhe nëse ata duan dimojnë, Shqipëri nuk kemi ne për të bërë rolin e, themi, kritizerit apo kritiku të Turqis për te apo te problem. Na du ishën të bëjmë qëndërimet tona, shpesher, po asë nuk ta kërkohet, asë nuk ta... nuk është domësdoshme I t'japim këto mendimet tona. Por, kjo nuk do të thotë që duhet të heshtim për diçka që bënë mund, por nuk ka artë rasti që kjo të jetë e tilë. Për shumë, është një element I cilë nuk lidhet direkt me Shqiprin, po lidhet me Kosovë, po themi gjysë më lekomit Shqiptarë, që është një shtetë në vetë. Lidhe që është I ambasadës në Jeruzalem, ambasadës Amerikanë. Një arritje e madhe, shoqyra me njohin e Kosovës nga Izraeli, vendosja hapja ambasadës në Jeruzalem. Ndërkohë, Turqia ka bën presion dhe ka thënë që kjo do t'i ndikon dhe shumë përkesh mendimet tona. Tani, Shqipëria duhet japi mendimin e saj në këte pik? Edhe mund të japi mendimin e saj. Unë tani për tani, pa e njohë për qështjen, sepse nuk I di detajet, nuk ka nevoj të reshtojme, ka I shpet, dhe të marim qëndrim. Ma dhjo do të thosha, të t'i referosha, vetëm për t'a hedhe për gjykim, po jo për t'marë vendim, se nuk marën vendimet dhe nuk flasë për gjyra që nuk t'a kënë. Nga historia, Jeruzalemi ka qenë qyteti hapur për fetë, për komësit e ndryshme, dhe nëse shkohet drejt një përpjekje për t'a përsëri të hapur këtë qytet, ku tjetë krye qytet edhe I palestinezve dhe I, po themi, Izraelitës s'ka asin t'geqe, apo I hebrejve. Qo se vazhdon ideja që është I imi, është I jodi, e tjerë, kjo nuk. Në këte këndvështrim ma mërmëndja edhe administrata amerikane ka parë që në përmjet presidentit Trump dhe ekipi ti bërë e marveshe. Që shumë njerës e qytën, ej, që është e marveshe që u bashkun gjëra nga më ndryshmet? Qo se më lejon, 2 minuta, du të bë një koment. Kjo ishte e reja që soli presidentit Trump në maradhënin nërgumtare. Që futi logikën e përshpejtimit gjëra ashtu si që është në biznes, pa humër kohë. Ishte normale që bisedimet për emrin Greqi, Turqi, më falë, Greqi, Macedonit, vazhdojnë 20 e kusur vjetë dhe risa vëzgjithë. Êshtë normale? Së është normale. Êshtë normale që problemi Palestines të vazhdojnë sa vide u bonë, gati 70 vjetë, pas një dojë zgjithë dhe debatet vazhdimisht, së është normale. E sa që është e tira ka që zvariten, edhe kam frikë se edhe Kosova është për para një rezikut të tilë, ndonë se jo, që zvaritë, përse zvaritë në këtë? A I futë logikën e bërë zgjore shpejt, duke I këshëtuar intereset ndryshme. Që lidhe ka se futë një interes, po themi, praktik të habjes një ambasada dhe interesin e, po themi, habjes njove shtetë, s'ka asin lojë, e rënsishme të arrijen gjërë. Dhe nga kjo pikë pamje, them që, të këthem të aty ku e lam, arsvetime dhe bëngët e ndërpyrë, pra nuk është domosdoshme që Shqipëria pa tjetër nëzitoj të japi një mendim. Po të I vip puna dhe mund të japim këtë mendim. Mund të hesi dhe në këtë linjë që themu, që nuk është linjë ime, pra, punë po e artikuloj. Po kjo është ajo që ndërëm prave filozofia gjithve primit Amerikanë. Dhe e keni parë, sekretari I shtetit nuk e ka edhe poshtë të ide të hapjes ambasadis në Jeruzalem. Dhe Gorea, që se do një të komentone, dhe ju... Jo, edhe unë në planin e përgjithshëm, them që s'ka asgjë të keqe, se ne ruaj marrëdhënie miqësore me shtete fqinj, ose me shtete tradicionalisht në marrëdhënie intensive. Por, gjithmonë, do të pasur një kujdes I shtuar në atë agresionin diplomatik, që të mos bëjmë lëshime atë ku preken interesat kombëtare, atë ku preket morali,
shoqëror, dhe atje ku preken element bazë të demokracisë, siç janë të drejtat e njerëzit, siç janë problemi i feve, i gjuhëve dhe i gjithë tjerëve me radhë. Pra, asnjë gjë të keqe s'ka se ne bëjmë shkëmbim marrëdhënies, shkëmbim interesash, po jo në kurrizë të interesave tona kombëtare, të tradicionit tonë kombëtar, sepse eksperiencat me Turqinë edhe me Greqinë kanë, siç kanë ditët me diell dhe ditët e bukura, kanë dhe ditët e errëta me shi. Edhe kjo është normale. Që shumë mirë njerëzit shqiptar për fat të mirë përpara e kanë pas mësuar nëpër libra, se tash ato libra po nuk po lexohen më nëpër shkollë, se është puta ajo. Edukata seksuale, biseksuale, që janë të tjera që janë kultura e re që e gëzuar nga kjo lloj qeverisje. Por nëpër libra përpara ne kemi mësuar se sa përpjekje dhe sakrifica janë depozituar nga paraardhësit tanë për të arritur nga elementet e gjuhës deri ke elementet e flamurit, deri ke fitimi i pavarësisë, deri ke kristalizimi i tipareve kombëtare. Dhe depozitimi i kombit është historik, ashtu si lumi krijon fushën duke gryrë malet, krijon fushën duke depozituar anësh, gryrën që i bën krijon fushat anës vetë. Kështu edhe historia një kombi nëpërmjet depozitimit, sakrificave të mundit, të kontributeve intelektuale, ka kriju trupin e kombit, ka kriju mentalitetin e kombit, që për fat keq unë shikoj që është para një neglizhencë ose një arrese të turpshme. Dhe kjo vjen pikërisht nga ata, që po t'i kthehemi noli, t'i themi që thotë ti Selim që s'di këndim, je ministër për arsim. Dhe s'do të shkojmë këtu se. A i bekum arsim është kontributi, është vlera krijuar në shekuj, në vite e vite, me sakrificat mëja. Dhe të shqipen një kokrë, të gjykoj për atë që është pjesë jashtë zakonisht delikate dhe rëndësishme e kombit. Këtu duhet pasur kujdes për mendimin. Unë mendoj që pamërsisht se kjo ka qenë një qeverisje e majtë, nuk ka, e ka pasur këtë lloj kujdesi këtë pikë, sepse në herë kundështarit dhe konkurentët politikë duhet ja thurë atë që ka. A ju kujtohet një herë që Erdoğani direkt ka folur për gylenistët Shqipëri dhe ndikime e tyre në disa shkolla, ma dje edhe ka kërkuar, doli media, mbylljen e shkollave. Kërkesë e gabuar. Në këtë rast, unë sa do të respektoj traditën e marrëdhënieve me Turqisë, miqësinë, sa do ta dua dhe dua shumë, e respektoj, për gjithë shka që kanë bërë për ne, këtë s'mund të pranoj. Pse? Sepse, jo vetëm që, po themi, është diçka që nuk është normale në kërkesat, për e dyta, është përzjeri e shtetit shqiptar, e qëfa do është qeverisje, e majta për e djathë, në luftën politike brënda vëndit tyre. Dhe kjo automatikisht të bën që të mos e bësh të gjë, raste tilla. Nuk di, raste tilla mund diskutim mund dave edhe për çështjen e gjuhës turke, po nuk besoj që kjo është çështë futur detyrueshme të jetë për gjithë Shqipërinë. Nuk besoj, po nëse futet në një shkollë apo edhe që për ka të arsye faktikisht debati për këtë çështje. Po jo, nuk besoj që të jetë detyrueshme, gjithë nuk e njoh problemin aq mirë, po nuk besoj që është gjuhë në nivelin siç është anglishtja, po themi që është gjuhë kontrar, po nëse është futur, qofse ti ke, mëson dhe gjuhën greke, mëson dhe, nuk e di, në gjuhët minoritetit tjera, mëson dhe gjuhë tjetër, nuk ka asë gjuhë të keqe dhe pa qenë, në fund çdo gjuhë kulturësh, varet masa si e, qofse bëhet detyrush për gjithë, atër e këtu ka i problem, por nuk besoj që është ky rasti, po them pa e ditur këtë gjë. Nuk besoj që kjo është në rangun e anglishtës, që është anglishtja, po frëngjishtja, po gjuhët e tjera ndërkombëtare. Zoti Gorea, do të kthesha sërish tek edhe të fushatës elektorale, tek kampi i majt. Kemi parë propozimin për të qenë kandidat të Najeda Qomos, Lulita Bozos, nga Zoti Rama. Si e komentoni? Nëse çdo forcë politike e ka në natyrën e vetë të tërheqë rrotull vetës njerëz me percepcion publik, njerëz me kontribute, njerëz që njifen publikisht dhe që mendohen mirë nga publiku. Këtu ka vetëm një rrezik të madh. Nëse këto figura
do shesim personalitetin e vetë, apo do të vendosim personalitetin e vetë. Se është tjetër, të shesish personalitetin, për shumë, Ariani të zemë është mjek shumë i mirë. Në qofë se mjekësin, atë shkencë që i ka dhënë emër dhe i ka bo person publik, do të vejnë dispozicion politikës duke deformuar doktrinën, ose ma mirë me thanë betimin e Hipokratit, atëherë ai nuk është ma. E njëta gjë ndodhë dhe për inxhinjerën e ndëruar, unë kam respekt për atë, më vjen mirë që hidhet syri dhe nga këto figura, por gjithmonë, këta janë alternativa që shifën me pozitivitetin dhe negativitetin e vetë. Të regojmë për para në kod diktaturës, një violinist i shquar shqiptar, nuk po e përmend, kishe marru shkollën Vjenë dhe ishte nga më të mirët e shkollës. E bjenë rasti një shok i klasës këtit, vjenë Shqipëri dhe kërkon të atakoj shokën. Vini i thojnë këtit, kë nuk pranon me ataku. Dhe filozofia dikush ishte, tha, aji kërkon violinistin, tha, violinisti ka vdekur. Aji nuk më kërkon mu. Sepse kjo gjëtësaj kohë, nuk ishë ushtru ma profesionin e muzikantit. Kështu për ndoj që janë edhe këto... Mos temi pasaj si puna sajt, Hamletit. Që thot, aje ndershme Ofeli, pojmë Zot. Aje bukur Ofeli, pojmë Zot. Atëherë bukuria s'do të ketë lidhe me ndërshmërin të atë. Shpjanë dhe... Dhe Starova? Me gjatë e une shikoj mirë. E shikoj mirë për shumë arsye. Nuk kam e komendë. Jo vetëm për arsye gjeneratash, po e shikoj mirë dhe për arsye që i dhe të syri dhe nga profesionistë. Komendë veçanë? Bol kena njerës mediokër, bol kena njerës të paditur, që të thash edhe shparë të vetëmen merit lapa qenërin kanë. Nuk kanë asiloj merit e tjerë. Kur këthejnë sytë nga specialistët, shumë mirë, s'ka asin gjëtë kejtë për mu. Pra, gjdo parti ka të drejtë, po edhe gjdo njëri të cilit i propozohet të marë pjesë politikisht, si devote edhe për diqka tjetër, edhe i ka të drejtë, pra të angazhohet atë pjesë. Pra, si partia ka drejtë, iftoj dhe ata kanë drejtë në tyre të bashkonë, pra nuk mund të themin i tani me qenë se këto emra u përfshim politika, të reme i herë të edhim baltë, sepse ajo që kam bërë dheri tani pas ka qenë shërbim të e këta e njëra, këta e njëra kodit. Në qofë se doktoresha ose inxinjera do tjenë një zëj fuqishëm në parlament për të mbrojt profesionalizmin e tyre dhe misionet respektive që kam pas do tjetë që shumë e mirë dhe jetë arritje. Pa diskutim. Sotë Starova, kërëtarën e bashkisë Tiranës e kemi parë shumë aktiv, në të tonë, kote fundit. E shifni si një pasardhës të Zotit Rama? Fare. Nuk e shikoj fare. Bile, sa më shumë që a i flet, aqë më shumë nuk e shofë. A i ka rritë në atë pikë, nuk pëthëm që s'ka bëmë mirë, nuk jamu nga ta që në zijë, a i s'ka bëmë asë gjë, jo. Ka i gjërat mira, do ma si menagjim Tiranës, por ka bëmë dhe disa gjërat të të mërshme. A i ka dashë të imponoj, dhe përpërvijet të imponoj gjithë qytetarëve Tiranës, rrugë të bicikletave, ngushton këte i ka mërzit njerëzit me makinat, aj nuk ka parkingje publike, ka bë një shesh dhe një trege, ka ashu, ku di unë, ka zgjat bulevardin dhe mirë ka bërë, i ka lyër, i ka shtruvër ca rrugë, ku di unë, po ndërtonë okej shumë mirë, por një kosisht ka kryu shumë problemet më dha. Shqipëria ende nuk është Zvicra, që njerëzit dalin me bicikleta, që të, ku di unë, të shiojnë ajrën e pasër, legja ajrët pasër s'ka, akoma, sepse ka ngudi, por shqiptarët kanë të drejt të lëvizin me makinat, kënë dhe letësi për makinat, pse janë kërkim një jetë e më të mirë shqiptarët dhe mas 30 vjetët, mas arrojmë. Zvicari ka punë drezi dhe shtetet tjera, kanë të alë, shqiptarët kërkojnë jetën e tyre të fmive, të familje dhe do përdojnë dhe makinat, dhe makinat e vjetra, e ku e dyumë, pa mërësi se duhet dhe regullë, do më dhe ka kërjuar dhe shumë probleme të tila. Kurse përse, përket faktit që aji që faqet në televizion, për mendimin tim, në qofë se nuk do të flisë të kaj shumë, edhe kam qefë të më dëgjojë rasisht, me gjithë se ka shumë që ja thonë, do shtë e vlerësimin, do të kishë më të mirë njerëzit për te. Pa i fletë aqë shumë, edhe sa më shumë fletë, aqë më shumë, aqë nuk është pasarësi, me ndojë unë. Aqë më shumë rrenë. Pas po e themë këte, nuk du, në gojë e kam, por nuk du të a themë, sepse frazat që thuan janë frazat nga do që thuan klishe, ke pasysh,
një mendje që mendon nuk flet aq shpejt dhe ashtu, sepse duhet pushohet dhe të mendohet çfarë thot. Nëse i thuash edhe pa pushim, nga mjerëzit darkë atje për dalje, shiko, çfarë të më tregu me ataj? Që ai po bën Tiranën dhe s'ka punuar sy det veç atij? Jo, është e vërtet. Gjithë kanë punuar dhe ai ka pjesën e vet, nuk po them asgjë siç ka dhe pjesën e fajeve dhe gabimeve që ka bërë që do i ndrejë tjetër me siguri. Duke nisi nga sheshi Tiranës. Je kritik për sheshin, jo, ca pjesën pëlqejnë dhe them mund i lej. Për shume ideja të qenit si piramida, ja, nuk ka në gjithë kejtja dhe mund të prishet, po ideja që piramiden e kemi vënd në në këmë tona, ideja, simbolit. Se këta lujmë bukur me simbolit, po nësi se e vërtet është një piramid tjetër që zduket, që po i merë shpirtin shqiptarve, për mendimin tim, taksat, puna, jeta, heqja shpresës, po skransi, por gjithë pjesë atyre shkurret për rreth e ku di unë qa janë, nuk e di, shumtuar. Tjetër qa po bon, është kthy Tirana në një kantier, po jo si pas përnime urbanistike, po krejt kotë, gjithë vënde boshën ndërto palatën në të mershme, për të mos folë për kalime në normet teknike të aprovime që i bëjnë si pas qevit. Je klienti kretarit, ti shtoj edhe 3-4, skrasi se e regulojnë, se është joni kjo, a i tjedi, që e në të? Për të mos të në dhe i gjë tjetër, po këte nuk e them do të, se kaloj te i cagjeve hyjnë në gjërë tja, ku dalin këto para që ndërtojnë ka i shumë, në i kohë i Shqipëria vun nga investimet dhe nuk e investimet prodhuese. Ti e di shumë mirë që nga Adam Smith i madh, që pasuria një vendi krijohet vetëm nga prodhimi. Ndërtimi është, po linë pyetja nga dolën paratë. Kush janë? Ç'a po bën? Po shplan parati të drogës që ka pushtu malet dhe fushat e Shqipërisë dhe që bën se kur e lufton dhe prap dalin skuta të tjera që ndërtohen, nuk e di. Për këtë të flasin të tjerë, po mua mendja më shkon dhe më duket se nuk e kam keq. Gorea? Unë nuk do të përsërisë të gjitha, Jani. Unë do të flasi që këtë në syrë në eksperiencët i kur unë kam qenë kërë kërë. Fënë që mirë kam punu, por unë do të veqoja që kërë është kontribusi madhë për mërzitjen e shqiptarëve që tu amërzisë vëndin e tyre për tikur dhe për të emigruar i ashtetit. Së kam asë i kundështim të këtë dhe rrugë bicikletash. Po kur të kesh sikur rrugën e makinave. Po. Jo prish rrugën e makinave për të bërë rrugë bicikletash. Po. Kësa i thëmë po prish palat, se po bëj lulishtë. Jo mërë jo, ky po prish lulishtë dhe po bëj palat. Kemi rase që lulishtë në ka inauguru, ka argjua 300 sa mi euro publicitet për atë lulishtë që ka bo, dhe në kërë 2 mujve ka van lehen dërtimi ka bo palat. Dhe ato i shikojmë ne, dilëm Tiranë dhe kalonë për këton palatet e mlej. Shife ku e ka kufirin betoni i palatit. Në rëz të trotuarit, kur dihet mirë shfrytëzimi si përfaqeve si është. Dhe me ato koeficientat që ai kërkon gjëja të justifikohet me ato hapsirat në brenda mureve të palatit, që janë thjesht për t'i kriju dritë hyrjeve që të shiten, i ka bloku frymën më Tiranës. Dhe e dyta, nuk mund të flasë shumë. Kur ka qenë i libër, din pako e din shumë. Din shumë i flisë të pak. Kurse din pako rritë e gjithë vjetën të bo bla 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 bla. Dhe, që të them të shi, unë i pari i herë që po të shumë televizorën ndroj stacion. Sepse gënjen pa turpë. Por dhe, është një smundje, qeverisja ti është një smundje e rëndë për Tiranën, që Tirana do të avuaj, dhe është, kjo është pandemia sociale e të qenërit qytet europian. Nuk vjen Europa me beton. Të gjithë kemi qenë ashtetit, i kanë të shenjta parqet, lulishtet, ekologjin, ekuilibrat e natyrës, të faunës, të florës, e gjitha me radhë, ku i kemi në. Nuk e di, zoti i qitë më hajër, po në qasë të njëherë do të funksionojnë këta organizmat që po të rëmbetohen me të madhe. Unë dyshoj shumë në tardhme në këti njerë ju. Starova, çështja e fundit, që lidhët me prognozën e zgjedhjeve, kemi parë disa sondazhe. Unë e dhash një, po e themë më shkojur dhe. Jo, do dohet ndashe tek sondazhet. Disa e nxjerrin sondazhet. Të majtën, në avantajsh, disa të djathën, a janë besushme? A mund të flasë duke, ma si pas prasë që shfarë sondajës, se dhe edhe në mjeti manipulimet ndryshme?
të ndryshme. Do më palet politike, tani pjesën palën dhime e njofë mirë, dhe nuk flasë më shumë shumë palën që nuk njofë dhe që e ka për zanat atë pjesën e demagogjisë, dhe më dhe se fjallën aty e kanë, atë kryesoren, pjesa e majtë, kam përshëtëmi që shpërdorojnë mesajët, nuk janë ato shifra. Por në përgjësi, duke futur në këtë rast sondajë, edhe pjesën që bënë e djatha, me gjithë se s'kanë të dalat, sondajë e kanë dalja në pavarra tani, po të shikash, po kanë ndikimet e tyre, me ndoj që asë një nuk është i sakt, ajo që është me sakta, është ajo që ne e përmëndëm pak më parë, që thash. Unë nuk besoj që asë 29%, asë 23% dhe 7%, përsoja do tjetë ke ndoshta 20-21%, kurse pjesa si pasmeja, shiko, sondajët, di që farë janë, janë një fotografi që bëhet një moment, kur bëhet sondajë, mendimit të x njerëzve, 1.000-1.500 zjagonisht ka qenë ato masa njerëzve. Por në i farë mënyre, sondajë nuk është di që ka që është vetëm ati që bënë. Koka e gjithdo një riu i cili interesohet për gjithë, pra Arqileja, ju, unë, gazetarë, tjera analistë, në i farë mënyre bënë një sondajë, po, pa shifra, pa gjë, po ka për shtyje pse. Po një me vazhdimisht kontakte. Ju me njerës si puna jonë apo tjera, me shkrimet tuj, Arqileja me te, unë me pjesën ti me politike dhe paka shumë kemi edhe ne logarit tona, jo në formë sondajë të regullët e tjere tjere, po edhe kemi të drejtë, këte kuptim, jo si një sondajë, po kemi edhe ne drejtë të themë, se kur rafin paka shumë këto gjërat, se si pas, se një kohë kur s'ka pas sondajë, përsi ka pas dhe përshkime, dhe për luftrat, dhe për marveqet, dhe për kontakte e tjere, po themi referohi, tani një ka sondajë në sakte, por, për fatë keqë, tek ne, ose tek vëndit, po themi, si puna jonë, qa vlera jam prish, edhe ne fusim duart, jo vetëm dhe zgjedhit, po edhe sondajët, dhe prandaj përvoja ime si Arian, që duhet përpiqem të jem gjithmon korekt, të mos ju në hak njeriu, të jem sa më i sakt, a i sa mundë. Më shikoj që ma mbushin mund, dalin shumë a shumë. Po gjithmon nuk i hedhë shumë poshtë, naturisht, i fus një koeficient madhë, koeficientin nuk e fus a i sa thonë ato 3-4%, për mu edhe në 7-8% e më shumë dhe arri, kam dhe unë kriteret e mija madhës dhe unë këshumë ndoj. Dhe prandaj them që ne ecim drejt një fitorje, pa diskutushme. Zgjedhore, për ta mbyllur? Për ta mbyllur nuk kam që a them, sepse edhe sondajë është një produkt. Dhe produktet duhet me i marë elementet e vetë. Elementet një sondajë fillan që nga konfigurimi pytjeve. Si i konfiguron pytjet? Se pytjet mund konfiguron një mënyrë të tjilë, që të lejnë i përgjigje asë mish, asë peshk, ose një përgjigje ekstreme. Si të thush, rezultatit sondajit varë dhe nga geografia e ushtrimit sondajit. Në zonën që ti, edhe mërëna i qyteti, po të flasim për dorësin, kemi lagje që janë me tendencë të majtë, që ose bëhet në të lagje fitan e majta, kemi lagje që janë me tendencë të djathë. Pjesa e tyre që pytin e shumë rësishme, se duhet tjetë sa më përfajsuse. Pra, sondajit dhe të ishin besushme, në qofë se do ishin transparente, për mu. Që kuptoj me transparentësën? Du me bo një sondajsh për zgjedhjet? Kale vjerë, Instituti Amerikani Media, sëse, të ketë pjesmarës nga forësat ndryshme politike. Që qëtë gjithë të mbrojnë interesat e forësave që përfajsojnë, po t'japin dhe idete të tyre në lidhe me atë. Se sondajshin varet si puna zorës ujtit, në atë drejtosh, ale e ullojti. Shqyri, po e rëndësishme është kjo, sondajë i më masivë në Shqipëri është pak nëjësia madhe popullore. Zoti Gorea, Zoti Starova, unë falenderoj që kështë asat në emisionin Këndvështrim. Nëjësi dhe për më. Rafshë atje. Të ndëruar të shikues, kjo është e Këndvështrim për sot, në fokus ishin zgjedhjet e 25 prillit. Unë i leta kemë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natë e mirë.